Aj, Bora, ti akoma je këtu? Dashuria të bën të bësh gjithçka që nuk e ke pritur, moj Mishgan. As unë nuk prisja gjëra të tilla nga vetja. Por shiko, të të them ty diçka. Unë e besoj këtë, e di, e ndjej. Dua të them, një ditë ju të dy do të hini në këtë shtëpi dorë për dore. Kur shkova para stacionit policor, ma bllokuan mua rrugën dhe ma treguan pamjen tënde duke punuar. Dhe unë gati sa nuk humba mendjen. Atëherë nuk dija se çfarë të bëja. Unë erdha këtu për të thënë çfarëdo që të bësh. Bëje tani dhe më qëllo në kokë. Zgjidh problemin me mua. Ose qëndro larg të dashurve të mi. Hiq dorë një herë e përgjithmonë nga familja ime. Që tani e tutje, unë nuk jam me ty në këtë çështje. Duhet të luftosh i vetëm për dashurinë tënde, ta dish.